tunat kurdisu në teren me kohë, edhe në momentin kur të epet urdhni, ato i njezin dritat, edhe shpati malit bëhet kret drit, e aty edhe i kanë pushkatur. Edhe e vrasin. Aty i kanë bërë vrasjet, mande i marrin këto kufama t'i qojnë në Gjilan. Po vazhdojmë kështu profesor për dosjet tua që ke pas disa prej tyre thonë edhe i ke vjedh, realisht i ke marrë, kushtimisht. Po. Edhe ke pas rast domethënë edhe për një shqiptar që është prej Maqedonisë që unë her pasere ndjeki në Facebook edhe pse ju pëlqejnë shkrimet e tij her pasere, është publicist, është Kim Mehmeti. Kim Mehmeti është i lindur një fshat Karshiaka, i thojnë Shkupit. Ai di kur ka erdhë në flak si gazetar, nuk di të shkruaj shqip. Kim Mehmeti? Kim Mehmeti, tekstet i bëte maqedonisht. Pse nuk ka ditë me shkruaj shqip? Po, sigurisht se shkollimet i kishte kry maqedonisht, edhe shqipe nuk e njifte me shkrime gazetareske, po ato që i shkruan të maqedonisht ja përkthente redaktori, mandej Zavenci kry redaktorit Naxhi Osmani. Edhe ashtu mandej u zhvilluaj në flak, punoj, po ishte i afërt me Slavkën, Slavka Biljanovska ishte Zavenci kry redaktorit, ajo kishte kry shkollimet në Shqipëri, edhe atje kishte jetu, mandej ka ertu në kohën e Jugosllavisë. Po do me thonë që edhe ai ka qenë informator? Po ajo kishte Slavka, ishte shefe e rezidencës në flak. Gazeta Flaka ka qenë rezidencë, po thua e UDB-s? E UDB-s ka qenë kret në kontrolin e UDBASH-it, shefit të UDB-s. Po aty kanë punu dhe tek i Dervishi edhe Suvgërvalla, thua profesor? Po kanë punu, po prandaj i prunë ata prej Kosove atje, që atje t'i vëzhgon atje UDBA tjetër. A një UDBA është edhe këndej ka qenë, këndej i prunë ato tetovarët e kërqovarët e Nuhit Vincen, Agim Vincen i prunë në Kosovë, andaj i prunë Jusuf Gërvallën, tek i Dervishi, Nezhvedin Sabën, Mehmet Emurllahun, mande e pronë Sali Bajrën, të Kashanikut, Sali Bajrën e pronë Mako Plot, ato në Mako Plot ishte po ashtu qender e UDB-s, në kontrolin e UDB-s që ta majnë edhe... Pra, po doni me thonë që edhe Kim Mehmeti ka qenë njëri për tyra? Mos ka qenë direkt, ka qenë në përmes personit të tretë. Personit tretë, tregova parës çfarë roli ka luajtur. Edhe që ky që i folim telefon, mund t'jetë personit tretë. Aja që me ata fluturën, është informacioni marrë në përmes burimit të personit të tretë. Po të tretë. Persona kështu metode ka vepru edhe UDBA këtu në Jugoslavi, edhe sigurimin Tiranë, edhe ato... Po për vrasjen e Jusuf Gërvallës, profesor, ke hasë në ndonjë dokumentacion në UDB? Për vrasjen e Jusuf Gërvallës të unë që granë ka qenë edhe Hisen Gërvalla, vllau i Jusufit. Ati ja këmë dhanë të gjitha informacionet që janë dash se ideologu i kreta të projekti është Ibrahim Kelmendi. Kurse Riza Saliu ka qenë informator në ambasadën e Shqipërisë. Kanë dhanë, kanë marrë informacion. Pra ju po thoni që se është akuzeron, profesor, Ibrahim Kelmendi ka qenë ideator i vrasjes Jusuf Gërvallës? Sigurisht, edhe prandaj me po, ai ka shkruar... A keni dokumentacion për këtë gjë? Ka, në arhiva, plot ka, edhe tin, edhe ai ka bisedu me mund telefon edhe Ibrahim Kelmendi. Ka shkrujt librin Atentatat, po do sende, ose shumë sende, nuk i thot, nuk i rafel, i man sekrete. Po a keni hasë në dosje për këtu që Ibrahim Kelmendi ka qenë... Po une që kam lexu që mbajnë mend prej arhivës, kanë qenë njerëz shfrytzuar prej kretë shërbimeve të Beogradit, grupet, sidomos këta marksist-leniniste, edhe pse kanë pas konflikte në mes vete, antagonizma, mandej me këto grupe tjera në Belgjik, për shembull në Bruxelles, kjo grupa që kanë qenë me Enver Hadrin, mandej Vebi Ibrahimi, në ata likvidohen, ka qenë ma tepër ka qenë si zogist, Rifat Kolgjini,